ku jemi në kuzhinë tani, do të gatuajmë Albanën me mëngjesi. Mëngjes. Çka gatuajmë sot? Po çfarë janë këto? Thashë është domate, thashë që ka kombinuar me domate. Jo, më është lule, e që ndisur me pika. Lulja në mes lulesh. Atëre sot kemi. Sot kemi. Ama se si do të patëm, shumë bukur. Nuk si do të patëm, çfarë them? Dal më dal, dal, dal. Dal të lexojmë çik çfarë na ke shkruar këtu. Ah. Ne për trasë skini shef. Absolutisht jo, asë dhe njëherë. Asë njëherë, nëse ju kërkoni të shikoni rrezë dhe djeli, shefi juaj do t'i gjithmonë i shëndetshëm. Ashtu? Eri i bëshëm, ose e kolme. Në fakt, ka ndryshuar perceptimi. Kjo është e vjetër, duhet ta ndrosh përpara se për sezonin tjetër. Ato janë ushqime të shëndetshme dhe nëse ne referohemi tek ushqime tradicionale, ti je atë traditë për dietolog dhe për nutricionista, shpreha tjetër, okay. E kalojmë, e hodhëm edhe këtë. Kemi çfarë gatuajmë sot? Gjoksë pule me shije pice. Oh. Dhe pizza, kur themi pizza, çfarë është? Është bërzyloku, është hudra, vaj ulliri, domatja. Ne kemi domate qërshi dhe gjithmonë ajo dilema, çfarë është frut apo perime, frut është, për vete frut. Frut është. Në bën shumë mirë domatja, tani këtë në sezon që ka kulmin e saj, sepse kjo ngjyra e kuqe ka tregon që praninë e likopenëve e ka të madhe dhe personat që vuajnë nga zemra, domatja na forcon punën e zemrës edhe në e mbara të shëndetshme. Atëherë, ja, thonë do t'i hapë njerë kështu dhe më pas. Pra, ti do t'a zmësosh brumin me gjoksë pule. Po. Në i farë mënyre nëse i referohemi recetës, gjoksë pule me shije pice. Pra, do të përdorim produktet që... Domatet qërshi. Po. Kemi gjoksën e pulës. Të freskët. Kemi një gjoksë pule të freskët. Që nga ngjyra, nëse e preki me shojmë edhe forcina apo butësin e saj. Kemi një thelpi hudhër. Po. Kemi rigon bërzilok që unë i kam të hedhura bashkë atje, kemi pa tjetër dhe kapërin. Kapëri. Kapëri është gjithmonë që në asilë në shenë e ullinve. Po. Pra nëse ne nuk kemi kapër, shumë shumë mirë, po. Nga sapo lindorin është dhe kapëri, po. Shumë shumë mirë, ne mund të zvëndësëm edhe me ullin. Shumë shumë mirë, me ullin, ka të ullin të kripur që ne i lëmë të gzajret. Ka brënda dhe krip kapëri, është brënda të hapim, tak të shofim, shifeni. Pra duan shplarje, sepse kanë shumë shumë krip dhe ne dim për të për të ruajtur zajret, pra peshkun, mishin, pas tërman dhe këtore, na duhet shumë shumë krip për të thithur lëngjet dhe për të mbijetuar. A i produkt gjatë pa tjetër. Për t'i rezistuar. Për t'i rezistuar, për t'i rezistuar është kohës, klimës, për të mbijetuar gjatë, o zot, se qëfar po themë, shiko, po ndaj rezistuar dhe mbijetuar. Po, po, shumë në qëri po themë sot. Më duke se ka fajnë e kuqe a imë. Bjetuar është për një komo të gjatë. Po, kurse për të rezistuar, janë... Ha, qa ja? Më momentale. Një, dy, tre, hajde. Atere këtu. E, mirë. Gjokse në pulës, unë sot nuk të bëndos do reza, sepse nuk mund të atrajtoj mishin ashtu si duhet, faktikisht. Më pengon, do reza më pengon. Po, është vërtet. Dhe unë dua, këtë gjokse në pulës, ne endajmë në dy. Nëse ne duam, ta ndajmë sërisht. Për ta bërë më të hollë. Për ta bërë më të hollë. Do ta godasim me çekiçin, do ta rrahim si çfarë. Të hapjen. Tani do ta rrahim, do na rrahi. Kur është shumë shumë e hollë, si çfarë do bëjmë? Po. Një masazhim. Një masazhim, një sekond, sepse kur do të kaloj, pra, i bëjmë ato arnime tona. Bëjmë arnime tona. Të do t'alë, si që është, në këtë e trash pjesa, për të vetën arsye, sepse këtu do ndali e arnuar. Dhe gjokësi është te për i holë. Kur gjokësit janë të më dha, kur gjokësit janë të më dha, normalisht, bëhet ajo hraja e hollë dhe e duhur. Unë do të shtoj dhe nga rrahja me zi arritit që të holloheshe, kjo të regon që është një mish i ngjeshur. Dhe sa me ngjeshur tjetë mishi, aq me i duhur është. E kemi vënë re si të mishi, si të peshku, pa tjetër që ne të mishi ne nuk kemi të heqim lëkurën e, si të puna e peshkut, sepse e që ka sapi, por ngjeshja e mishit do thotë sa i freskët është mishi. Nuk na duhet gjithmonë, kemi thënë që ne nuk na duhet të ketë gjaku. Gjaku duhet të jetë, mishi duhet të kaloj vazhdimisht në maturim. Për të shaka që bëjmë dhe nisim me humor, sepse ne duam që
të ngrem adrenalinën tuaj, po kur është çështja për gjërat serioze, pa tjetër që ne do t'i themi me seriozitet. Dhe pse me këtë fund, sikur s'po e mbajmë shumë seriozitetin. Po mirë, se është vapë, të ndikon dhe pak vapa. A, është vapa. Largon vapën kur qesh. Atëherë, këtu me vajnë e ullirit që ne lamë të maturimi, pra duhet të maturohet pa tjetër, nuk duhet të marim mishin të sapo therur, që ne kemi qef shumë sepse është i freskët. Pra, duhet të kaloj 24 orë në ngriri. E pakta është 24 orë, ne duhet të... E dura është 2 muaj maturimi. Në frigoriferët, e ftohtë. Jo të ngrirë si po të... Ajo është e dura, 2 muaj. Më pas është konsumimi. Pra nëse flasim për gjëra serioze... Po kështu, kjes dhe ofert, rralë gjenë në këtë loj maturimi. Le t'i kërkojmë regjisë për bërësit që na duhem për këtë recetë, e cila është prezentuar edhe para direktes, janë pak produkte, produkte të fresta që i kemi marrë në konat, një gjokë spule, 300 gram domate qershi, 30 gram kaperi, një thelpi hudhër, vaj ulliri ekstra i virgjër, rigon i thatë, borzilok dhe krip. Kemi marinuar fillimisht gjoksin e pulës dhe kemi vendosur për të skuqur në një tigan zgar. Pra kam në thelpin e hudrës dhe e shikoni që e kam vetësuar për të marë shije vaj. Në momentin po ta lëun që të marja atë ngjyrën do thotë që është e gabuar. Thjesht vetëm sa të lë aromën. Do ta largoj. Dhe do merem vetëm me... Nisa mishit të zbardhe të, dhe gjokësin e pulës. Pa tjetër, domatet që ka mund të qershi, që normalisht janë të lara, sepse ambalazhimi bëhet në mënyrë më të dur dhe më perfekte, do t'i kaloj në gjysëm. Pa tjetër, janë që këtë domatet pak më të mbaja. Përzim dhe kaperin, kaperi është i përvec e kripës vetë si që ka, ka dhe kokra kripe brënda, që ndoshta dhe mund të shplajmë. Të shplajmë pa tjetër, se për ndryshe... Oni ke shplajmë pak të lita? Po, shplajmë. Pra, do t'a lëmë dhe në momentin që të bëhet pak o sfare mishi, domatet janë. Të do t'i shtojmë të gjitha, pa tjetër, pse jo. Për t'i larguar kripën, komplet kripën. Përse se ka që janë të boshme, pra kam borzilokën unë e kam të thatë, sepse, në moment që unë e kam të freskët borziloku dhe du ta të ndosë të proces termik, në du shqipëm që kemi atë nëzirjen. Edhe ku ka të nëzirjen, jep dhe atë idhësin. Djetë që mishi pulës, është mishi pulës dhe të mishi derit është problemi i salmonellës. Pra bakterjet janë një luft me njëra tjetërën. Pra ka një fush betej në këto dy lloj mishrash. Po, vazhdimisht, kërësore është, si se vendosim në ngrirje, unë e di që e kam thënë dhe e kam sërthëm, po dhe sërri do të athëm dhe do të sërthëm disa herë, pra si se vendosim në ngrirje, ashtu duhet bërë edhe shkrirja e produktit. Pra, në momentin që ne kemi ngrirë, do të ishim nga ngrirja dhe të qëmë në ftohës. Në ftohës dhe duhet të qëndrojë, diku nëse është verë për 4 orë, kurse dimri do shumë shumë ordo, dimri do të 12 orë që të shkrijet. Por, gjithmonë në ftohës, këtu ku unë kam mishin, pa tjetër që unë do të shtoj edhe... Edhe domatinat. Edhe domatinin. Do t'i japë këtë shien, po mirë unë këtë dyja përse i lash. Ndo shta për zbukurimin e pjatës? Po, pa tjetër. I vendosim. Do të shtoj... Pak o sfare piper. Do t'a ndimoj me pak fare krip. Vajnë do t'a lëpë tu. Me pak o sfare krip, sepse vaj është vet i marinuar me aromën e hudrës. Për të bërat vaj në hudrës, vaj në rozmarinës është shumë e mirë që ne mund të marim të lpit e hudrës,
Të marim bërzi lokun, vajnë dhe e kalojmë në blender. Po, dhe i lëm për disa orë ndoshta. Mirë ishte që të lindesh gjithë natën dhe lëshon komplet aromat. Po, edhe nëse nuk lindesh gjithë natën, vaj i hudrës është edhe kur e bën në moment, e përdor, sepse guzhinat për shumë nuk e kanë atë shansin që të qëndrojnë edhe... Të përdoret në qas, e përdor dhe për disa foto të tjera, po, nëse e gatuan. Pra, tu, diri sa, të fillon e të marrin këtë domatet, të marrin këtë ngjyrën, pak ose fare si portokalli. Pra, në 5 minutin e parë, nëse zjarri është i fuqishëm, ne na duhet 3 minuta. Nëse zjarri është i puna, si që keni ju në guzhin, do 5 minuta, sepse nëse ne i lëmë shumë, fillon edhe laskohet, fillon dhe bëhet pelte domatja, salc. Ja, me këto salc. Elementet që kemi shtuar, domaten, bërzilokun, vajin e ulliri, do të shtrebe dhe kapri, ne kemi dhëna të shien e picës, femine, pra ndër dhe ka marrë të emër, i që ka sjedhë dhe ka gatuar, dhe në fund fare, teksa presim që mishit të skuqet apo të piqet mirë deri në brëndësi, këtë marrë dhe shien e erzave, do të shtojmë edhe kaperin. Kaperin. Do kemi shumë, shumë, shumë kujdes në shplarjen, shumë, shumë, si shbëjmë të puna e peshkut. Kemi bërë edhe një recet në peshkun. Po. Këtu e kemi të duhur, do të alargojmë mishin sa më i freskët të jetë, është aqë më i mirë. Pra mishin e alargojmë nga nxehtësia brënda 10 minuti. Ajo është në varësi të freskis, sa i freskët është mishi. Nëse mishin e shojmë në atë ngjyrën e bardh, pak si kafe, sa më shumë ne ta mbajmë në nxehtësi, aq më tepër do të forcohet, është si puna e mëlçive. E servirim tani, besoj se mbaroi receta. Të marrë edhe një pjatë. I përsërit edhe një herë për duktet. Atëherë gatuam gjok spule me shije pice, kemi marrë gjok spule të freskët, e kemi marinuar, e kemi skuqur në një tigan zgare dhe kemi shtuar 300 gram domate qershi të ndara në mes, 30 gram kaper, një thelpi hudhër, vaj ulliri ekstra i virgjër, rigon i tharë, borzilok edhe krip. Kjo është receta gjok spule me shije pice. Sistemën të një të këpjata. Të bëj pak fare një shtratën këtu. Pa një pjatë të bardhë, ku të dominojnë pras ngjyrat, të ketë një kontrast të ngjyrave. Një recetë e thjesht, bëtë ju duke dhe juve e thjesht, e shpejt, pak të duke të ju duan. Gjusëpon e domateve e kalojmë. Ato e lëmë këshu të freskët, edhe ato lëngjet që kanë kulluar, jashtojmë si për mishit, dhe ju bëftë mirë, nëse preferoni dhe një salatë të pashoqëruar, nëse jo është mjaftushëm, një vakti shpejt dhe me shije të veçantë, të lumë shinduar, ta marrë dhe ta vendosë. E shpejt, mish dje që do t'i knaqni, pa tjetër nëse keni tëftuar dhe është për 5 minuta. E, gjithmonë fjalla është për tëftuarit. Tëftuarit është gjithmonë është i pari familjes tëftuarit për mish. Sepse ne kemi virtyt këtë pjesë, kemi vlerë të gjithë popullit tonë. Ku do kalojmë? E dytë. A bëjmë edhe një meze, jemi ku jemi pak të këto mezet, kalojmë të mezet? Ku merë mezet? Që e kemi recetën me meze? Po.